Vetë jam konë mbajtëse e familjes, tash s'më kërkush. Vallahi sef, nëse e kom lanë punën, ka dek shpia jam. Evladi koka i shajt. Ja grahi një patligjana, një copë djath në paqa, shka të ka me ha thot. As një tarë në kërka hiq. As katuni nuk del që e di në vetmja invalide që jam me të nimu. Po. As komunja. Mallën ma të madhe kam për ushqim edhe për qëto barna. Vjet jam mërdhin, s'kum pas dhe unë lyp komunës s'ka. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në fshatin Sallagrasht, komuna e Suharekës, kena ardhur me e vizitu një familje, po shkojmë po ja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, Ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë ti si? Ça po ban? Mirë ti. Mirë, alhamdulillah. Kena dalë me ju vizitu pak. Faleminderit shumë. Qysh e ki emnin? Nexhmije Vata. Nexhmije Vata. Po. Sa vjet e ki Nexhmije? 58, e 3 muaj bëj 59. 59. Qysh je me shëndet? Me shëndet qysh po më sheh. Te para një vjet e 7 muaj e kum punu. Qa ke punu? Kum met qështu invalid, shitëse mishit. Shitëse mishit. Në Viva Fresh, edhe qështu kum met tash. E çka ndodhi? A ke pas naj lëndim, a naj sulm, a çka? Dhimbja vazhdimisht. Tani ka gradualisht, gradualisht më ka lëshu kama, më ka bo osteoporoza, artriti edhe reuma, edhe tash kjo pjesa e djathtë, krejt mu ka. Zoti t'ndihmoftë Mu ka bo si e biru me ashti, nuk muj me hecë. A po vjen mbrena? Po që tash, me kan jeton këtu, Nexhmije? Unë jetoj veç me djalë, është që ky kati jemi, edhe kati që banoj që po them. Po, djali qysh e ka emrin? Tani kati i dytë e i tretë tani na është i djalit burrit. Ta këtë shtëpi e kemi maru që 36 vjet. Burri ka vdek, a? Ka vdek që 6 vjet. Që 6 vjet, Zoti e mëshiroftë. Vetë jam konë mbajtëse e familjes, tash s'më kërkush. Djali, qysh e ka emnin? Fatos Vata. Sa vjet i ka ai? Ai ka 33. 33, a është tu punu diçka? Nuk është i aftë ai për punë, veç naj punë të lehtë. A s'është i aftë? Naj punë të lehtë. Po s'po mon. Na kemi edhe një shoqëri ti e din, më mirë mos me fol. Hajde mbrana, që në katën e dytë. Po, ani, hajde, po, ngjitu kadale. A mundesh? Ngjitu ti unë... Ngjitu, ngjitu. Qështu? Hajde të presim nale, sa ngjitesh. Hajde kadale. A po mundesh? A me të ndihmu? Unë qështu ngjitna se nuk mundesh. Ulu qatë karriken qato? Qato ulu? Ulu, sa afru në onë qato? Hajde se fulu. Jo, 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 s'ka lidhje, rre, rre, që qështu kam qefën, mos tani, pa marak. Qysh po jetoni tash të... Vallahi se nëse e kom lanë punën, ka dek shpia jeme. Vetë jam konë, sa jam konë, jam konë bos. Po. Më falë që po thom, po jam konë punëtore, kom punu. E kom majtë shpijën, që tash komunja mi ka dhonë do dru, 300 euro. E i kom ble do dru. Me harë qështu në më prumë dikush mirë, më shumë më bjehu gjej Suharekës. Po, e, kush po kujdeset për ty? Për mu vetë shtë në qëtë kolicë sa të moj. Në Prishtinë me shku te mjeku më kanë qu këshe për do penzion invalidor s'po ma japin. Jem shku me qëtë kolicë. Po. Në autobus, shka me ba. Se kam kërkan. Djali, a kujdeset për ty aja? Pas, ai po, po, S'po mun njeri edhe më shpreh në kamera. Evladi koka i shajt. Po. E, apo ki shpenzime shumë për ilaçe? Për ilaçe kam shumë shpenzime. E kom nisë edhe mu qorru. Po. S'po kam me shku m'u mjeku, qështu, probleme pleqnisë. Mm -hmm. Mas shkurti, sa po mujmë që të kolicë. Po, për ushqim qysh po bani, apo... Për ushqim... Ti me përgatit s'munësh, a munësh? Moj me qitë kolicë, kur të moj me qitë kolicë, kur s'moj, mm. ja grahi një patligjana, një copë djathë në paqa, shka të ka me ha thatë. Mm, apo keni bile që të patligjana? Qato, valla, me të thonë drejtën, për bajram të madh një familje më ka pru A, si thojnë ADZH. Mm -hmm. Me makarona, me shka i ka vy shpis, kum pas hala kam edhe oh. pak, edhe një një muj nashta. Mm -hmm. Edhe dje një familje më ka pru nashta një 50 euro, hajr boftë, faleminderës, inshallah i shtohet bereqeti. Amin. Pak më ka pru. Mm -hmm. Qështu, kush të më jep një dhetesh, një pesesh, një po. njëzetesh. E kështu s'ki as një t'ardhur. As një t'ardhur në kërka hiq. Mm. As katuni nuk del që e di në vetmja invalide që jam me të nimu. Po. As komunja. Në sa vjet ke punu ato në... Kom punu një dekadë e gjysë. Një dekadë e gjysë. 10 vjet mm -hmm. e 6 muj kom punu. Ah, okej. Okay. Edhe ato ta ndërprenë kontratën tane, diçka s'ta ndihmu ata. Ma kanë ndërpre, kurgja hiq, menaxherës që kom thonë jam tu e lanë. Aha. Ka thonë e di që po don me lanë. Po. U munova, nej, knej, po s'ja dola, me zor s'ja dola. Mm. Po e keqja që kum met, po jes nashta edhe pa harxh, po jes edhe pa ilaçe. Një vlla ka ma nimon, ka një po 100 euro në mu, në çdo 4 muj, nuk të bajnë. Hmm. Shto. Për çka e ki hallin ma të madhin Nexhmije? Hallin ma të madh e kam për ushqim edhe për qëto barna. Mm -hmm. Se qëtë shpi pak e kom pas drejtu se jem konë punë. Po. Se kur më ka dek burri më ka pas lanë shumë keq. Mm. Tani kom pas hi kredit, e kom rregullu. Kom ble hidrofare, tani kom pas ble maqinë tenve, tesha, mm -hmm. kom ble frez, frigorifer të bajten, po i kom ble. Me ça nxeni, se shpia ka e madhe pak. E kam një shpret druve, po s'e kam m'u ka prish. Aha. Që qëto bëlo? Po. Qështo? Vjet jam mërdhi, s'kum pas dru, lyp komunës s'ka. Mi u thonë katunit të marrë ke zor. Mm -hmm. E di që në që s'jam kërkun, djalin s'e kam kërkun. Po. Qështo? Zoti ndihmoftë. Apo ki dhimbje shpesh të... Kam dhimbje jashtëzakonisht. Jashtëzakonisht, po një farë Islam Zeqiri, Ismail Zeqiri, mm -hmm. një mjek në Prishtinë me do barna popullore, nam, pak, që tash ma ka stabilizu se më kanë të lujtë. Kur po më dhem nuk muj me lëshu hiç kamën. I kam dokumentat, ashti u biru. E ka rrallu osteoporoza. Edhe ku kum punu, unë kum punu shitëse mishi ftoftë shumë. Mm. Mjeku po më thot aja të kanë ndiku shumë. Zoti të shëroftë. A mon që ta me e qelë? Dhe Nexhmije? Faleminderit. Qëto janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Zoti i shpërbleftë ata edhe juve. Tonve, inshallah. E je ambasadori i popullit ti me gjithë Halil. Faleminderit. Edhe me hongër me pitë kena ble. Faleminderit shumë. Me nuk harrojnë ata shë mbas. Me kombre sefer veç që një mëne që të bana që të operacion që të sy. Si kisha desht vetë më shumë se ka një du më rëdzu dhe me policë. Me emër Zotit ka me dalë dikush e me të ndihmu. A e di numrin e telefonit tanë po. për me e thu? 044 823 547. Okej. Tash unë po shkoj poshtë, po të afroj ushqime direkt. Ti që mundesh me kolicë kadal kadale, veç kallzoj ku rrini kështu më shumë. Sallonin edhe dhomën ku flenë dhe nevojë tjetër diçka që keni, që ka prit diçka. Sallonin që shkallëzova unë e kum rregullu vetë. Qëtë banja e kam që 36 vjetë rregullume. Kurgja t're diçka s'ka. Po këto drita, këto mu kanë shku. Nuk muj mi, s'ka mundësi mi ble. Shporeti mu ka prish, gati një plloç për do mu më eksplodu. Qëtë? Qëtë sa. Vallah, në kam këtu, kum pas hi n'kredit vet. Kum punu vet, kum, e kum rregullu vet, tash nuk ka kush. Qëtu po flen? Unë qëtu flej, tonë ditën rri ratë, s'kam, s'muj mu çu e djali jem. Kur çohna veç për bukë. Ku me t'i lanë? Ku dush Sefer, n'dash lej qëtu, n'dash lej qaty. Po, Sefer më si baj, be ti. Ja, s'ka bime. Hoxha i Suharekës më nimon, vëlla, çdo bajram. Zoti të shpërbleftë. Banin, a ki mirë banin? Allah jo, sholja mu ka prish Sefer, po s'ka mundësi me ble. Mo po tutna me tanë naj musafir, po më thehet e se po lun. Atë banjo e kam qysh vitet 90 atë rregullume. Allah i shpërbleftë mërgimtarët edhe juve. Shyqyr që ju kena juve dhe Halilin se valla me bila më zvetë. Me kum pas një vajzë, aja u martu Halili ma ka pas marrë në punë. Po. Një majke ka pak. A vjen vajza me të vizitu? Ja, nuk ka, nuk ka zar mundësi. E, kështu më ka pas nimu, valla, ka një, një, një tri katër herë më ka pas ble barna, tani ka pas çu harxh, mas vajzës, po vajzën tash e kum martu, ajo, tash ka familjen e vet. Nuk po mujnë kërkan. Hajde, kalofshi mirë.